Gjykata e Posaçme ka nisur një reflektim konkret të vendimit të Gjykatës Kushtetuese, i cili vendos kufinj të qartë për praktikën e sekuestrimit të telefonave dhe pajisjeve elektronike nga Prokuroria e Posaçme kundër Korrupsionit dhe Krimit të Organizuar. Rasti i parë që sinjalizon ndryshimin e qasjes është regjistruar në Gjykatën e Apelit të Posaçëm. Kjo e fundit ka rrëzuar vendimin e shkallës së parë për sekuestrimin e telefonit të Ervina Gjanës, zyrtare e lartë e Policisë së Shtetit, duke vendosur kthimin e disa prej pajisjeve të marra gjatë kontrollit të banesës së saj. Në muajin dhjetor, Gjykata e Posaçme e Shkallës së Parë për Korrupsionin dhe Krimin e Organizuar kishte refuzuar kërkesën e Gjanës për rikthimin e celularit të sekuestruar në kuadër të një hetimi të SPAK për një grup të dyshuar kriminal që dyshohet se ka abuzuar me tenderat e Agjencisë Kombëtare të Shoqërisë së Informacionit, AKSHI. Gjatë kontrollit në banesën e saj dhe të bashkëjetuesit, autoritetet sekuestruan tetë telefona celularë dhe dy laptopë. Pas shqyrtimit të ankimimit, Apeli vendosi të kthejë një pjesë të pajisjeve, duke sinjalizuar zbatimin e standardeve të reja të vendosura nga Gjykata Kushtetuese. Në të njëjtin vendim, Apeli ka urdhëruar gjithashtu ndalimin e publikimit apo dekonspirimit të këtij vendimi deri në përfundimin e hetimeve paraprake. Në korrik të vitit të kaluar, Gjykata Kushtetuese vendosi të kufizojë praktikën e ndjekur masivisht nga SPAK për sekuestrimin e telefonave, duke theksuar se pajisjet personale nuk mund të merren pa një vendim gjykate të posaçëm. Sipas këtij vendimi, prokuroria nuk ka të drejtë të sekuestrojë telefonat e personave nën hetim apo të personave të lidhur me ta pa autorizim gjyqësor.